Thot, urimi. Për mua kjo tastier nuk është vetëm një pajisje. Është një mënyrë për të thënë se gjuha jonë meriton të trajtohet seriozisht edhe në botën digjitale. Në një kohë kur shpesh e mbushim tekstin me fjalë të huaja ose shmangim shkronjat tona, dhe kryesisht këtë bëjmë, shmangim shkronjat tona. Është koha të tregojmë se mund të shkruajmë shqip pa kompromis. Alba One 36 është krijuar për student, për profesionist, për këdo që shkruan email, për një mësues që përgatit mësime, për një gazetar që shkruan artikuj, apo për një qytetar që thjesht dëshiron të komunikojë natyrshëm në gjuhën amtare. Unë jam rritur mes Kosovës, është urimi i rritur mes Kosovës, Italisë dhe Zvicrës, dhe kjo më ka bërë të kuptoj më mirë sa e rëndësishme është gjuha për identitetin ton. Për këtë arsye, tastiera nuk ka kufi dhe është menduar për çdo shqiptar kudo që jeton. Alba One 36 është një hap i vogël në teknologji, por një hap i madh për kulturën tonë, sepse siç thot një fjalë e urtë popullore, gjuha ruhet aty ku shkruhet. O sa e bukur. Gjuha ruhet aty ku shkruhet. Ju dëshiroj shumë argëtim me krijesën tonë.